Sante Plus Hospitals, grupi spitaleve nga Turqia, ka organizuar sot në Prishtinë seminarin ginekologjik me temën trajtimi infertilitetit, shëndetit të femrës dhe lindjes së shëndosh, në të cilën kanë ligjëruar profesor dr. Slavejko Sapuno, profesor dr. Gordana Adamnova, si dhe dr. specialist Drita Preshova. Në këtë seminar që morën pjesë doktor nga vendi dhe rajoni u kërkua që të jepet rëndësi të veçantë mjekimit ginekologjik, pasi që siç dihet, kanceri mitrës tek femrat është një shqetësim që ka kapluar Evropën, por edhe vendet të rajonit. Kërkesa e ligjëruesve në këtë seminar ishte që të ketë kontrolla të shpeshta para dhe pas planifikimit familjar për një shëndet të mirë të nënës dhe foshnjës. Doktoresha Gordana Adamnova, ligjëruese e këtij seminari, ka thënë se femra duhet bëj kontrolla edhe para planifikimit për 7 zani. Работиме на тоа да подобриме пренатална заштита. Мојм на дрејтимен че ти офројме та гјитве штадзаневе ние кујдес те вачант, на мену че штадзанија та јет е шандош да офрими контакти и штадзаневе ме мјекат të jetë sa më i afërt. Dhe ne bëjmë një protokol me të cilën përcjellim shtatzanin prej fillimit deri në fund, ashtu që rezultati i fundit të jetë fruti i posalindur në shëndosh. Fatkeqësisht natalitetin në momentin është një zero pozitive, sikur të ne ashtu edhe në Evropë dhe nataliteti mund të themi se është në rramje. Jeta bashkohore vetë femrën e shon në një formim të karierës dhe krimi të karierës të mëvecimit, ashtu që shtatzania, mbetja e shtatzanis është një mosh më të vonuar, nëse ka qenë maherët në ndër moshën 30 vjeçare, tash është mbi moshën 30 vjeçare. Kurse doktor Slavejko Sapunov tha se infertiliteti apo një ndryshe si steriliteti nuk lidhet me trashëgimin, por vjen si pasojë vendimit të vonshëm për planifikim të lindjes së fëmijës. E kjo vjen kur femra kalon moshën 35 vjeçare. Tu ku ti e vendosh posa sapuvanje të posa mesis 2 od brakot, janë disa faktorë në qoftë se nuk mbeten çifti me fëmijë. Njëna është dedikimi i femrës në karrierë. Ajo është në lidhje me moshën edhe në vetë individualitetin. Faktori tjetër të cilën neve na intereson është faktori biologjik, në qoftë se brenda një viti edhe pa përdorim të mjeteve kontraceptive, çifti nuk mbetet, do të thënë femra nuk mbetet shtatzane, atërës është me atë tematikë ne miremi. Faktor tjetër biologjik është në qoftë se çifti hynë në ato ujrat bashkëshortore në një moshë të vonuar, shembul mbi moshën 35 dhe në 37 vjeqare, e cila është mund të mirët si një moshë e vonshme, atërës në këto raste çifti nuk duhet të prese, më thanë, në përdorim të mjeteve mbrojtëse kontraceptive që të mbetet shtatzania. Doktoresha specialiste Drita Preshova kërkoj që femra të bëj kontrolat të shpeshta pas që si pasaj, rreziku nga karcinoma nëse vërehet në fazat të hershme mund të mjekohet. Shumë moti edhe çdo herë është në rritje. Prevenca është shumë e rëndësi edhe shumë flasim që gratë të paraqiten të ginekologu, të i bëjnë kontrolat e hershme, se një kontrol e Papa Nikolaut është afër 90% të gjeni së mundjen në kohë. Edhe shumë me rëndësi. Si që thashe dhe në ligjerat, vetëm në Evropë, 60.000 femra gra së muen prej karcinomit të gjirit të mitrës. Vdekshmëria është 50%, do me të rathan 30.000 gra vdesin. Është shumë një numër i madh edhe është një numër që duhet mendojmë. Se duhet kemi një edukacion mjekësor, se femra kur fillon me mardhanjet e para seksuale, duhet me regullë të shkohet të ginekologu. Kur gjë tjetër nuk është aq keq, do me thanë, femrat gjenë kohë për frizer, për kret, të ginekologu njëre në vjetë. Të pranishmet në këtë seminar unë danë të knaqën me temat që u shtjeluan sot, pasi që thanë se mund të shkëmbejnë përvoja me doktor të rajonit që undihmojnë në punën e të qenurit mjek. Besoj që ka qenë shumë i duhur, është një metodë shumë e mirë për promovimin e shëndetit dhe gjithashtu shkëmbimin e njohurive me shtetet fqenje. Ka qenë një ligjëratë mjaft e mirë për
gjithashtu edhe për një për doktor, për student dhe gjithashtu për të gjithë ushtruesit e profesionit të mjekësisë, për sëmundjet e ndryshme të mitrës, prevencat e ndryshme të komplikimeve gjatë shtatzanisë dhe gjithashtu edhe për infertilitetin dhe trajtimit të tij dhe komplikimet e mundshme të tij. Pjesëmarrësit e seminarit të sotëm ginekologjik të organizuar nga Santi Plus ishin mjekë vendorë dhe nga rajoni, si dhe studentë fakultetit të mjekësisë.